Billa investon në kryeqendrën e Veriut në Shkodër, duke hapur ekspozitën më të madhe në veri të vendit. Qershori i këtij viti shënon hapjen e showroomit të 14 për distributorin më të madh në vend për pllaka, parkete, hidrosanitare dhe mobilje. Ky është një ndër investimet më të mëdha në këtë rajon në vitet e fundit. Hapja e kësaj ekspozite ofron jo vetëm mundësi të reja punësimi në zonë, por edhe lehtësi dhe mundësi zgjedhjeje shumë herë më të lartë për të gjithë klientët në veri të vendit. Ne kemi nder të japim një ofertë epike, të fortë, pa diskutueshme 10 ditë banorëve të Shkodrës, zonave përreth edhe gjithë Shqipërisë. Këto ditë festive për kompaninë Billa do të shoqërohen në të gjithë vendin me uljen më epike të realizuar ndonjëherë. 10 ditë, nga data 27 qershor deri në 6 korrik. Të gjitha produktet do të jenë me çmime të pakonkurueshme në të gjitha showroomet Billa. Gustoj të gjithë ato që kanë një ëndër, që nuk duhet ta lënë shqiptar dhe nuk duhet fen me ëndrrën shqiptar. I ftoj të drejtohen te kompania e kena modelin perfekt. Është kualidu në mënyrë perfekte, po jep rezultate të habitshme dhe ftoj të gjithë sipërmarrësit që duan të bëjnë diçka, të drejtohen dhe do gjen formën e bashkëpunimit që ne ta çojmë flamurin Billa, ta çojmë flamurin e Shqipërisë në të gjithë havelet e Bashkimit Evropian. Viti 2024 vazhdon të jetë një tjetër vit i suksesshëm për kompaninë Billa, e cila shënon rritje të pandalshme brenda vendit, por edhe jashtë kufive të Shqipërisë. Duke punuar fort, pa u lodhur, me përkushtim, korrektësi dhe me çmime konkurruese, me respekt ndaj zonës, ja që me në fund ja dojnë. Arritën që të inaugurojmë showroomin më të madh të Veriut. Me degët e saj në Spanjë dhe Belgjik, kompania ka zgjeruar me sukses kanalin e shitjeve në të gjithë Europën dhe Ballkanin. Gjithashtu, ka bërë hapa të rëndësishëm në tregun global, duke treguar një angazhim të fortë për rritjen strategjike dhe praninë ndërkombëtare.